Ministri i Drejtësisë Besfort Lamallari thiri në një takim të posaçëm drejtuesit e të gjitha institucioneve të ekzekutimit të vendimeve penale në vend, pas shkarkimit të drejtorit të Durrësit pas ngjarjes së rëndë dhe pezullimit të menjëhershëm të gjithë zinxhirit përgjegjës. Ministri kërkoi masa urgjente për përforcimin e kontrollit, rritjen e sigurisë dhe parandalimin e futjes së sendeve të palishme në përburgje. I pranishëm në takim edhe drejtori i institucionit të ekzekutimit të vendimeve penale para burgimit të Vlorës Edmond Leka. Ministri i Drejtësisë kërkoi nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve të bëjë një vlerësim të parametrave të sigurisë dhe rishpërndarjes në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale në Durrës, duke konsideruar transferimin e të dënuarve apo të paraburgosurve me rrezikshmëri në burgjet e sigurisë së lartë. Ai urdhëroi shërbimin e kontrollit të brendshëm në sistemin e burgjeve të shpejtojë kontrollet në të gjitha institucionet e paraburgimit në vend, përfshi edhe Vlorën, për të parandaluar çdo tentativë të mundshme për cënimin e sigurisë. Siguria në burgje sipas ministrit është një prioritet absolut dhe nuk do të tolerohet asnjë formë neglizhence apo shkelje procedurave standarde. Çdo tentativë për të sfiduar rendin, sigurinë dhe autoritetin e ligjit në burgje cënon gjithashtu sigurinë publike, besimin dhe bashkëpunimin me agjencitë ligjzbatuese dhe institucionet e drejtësisë. Në çdo rast, përgjegjësit do të përballen ligjërisht pa kompromis dhe pa humbur kohë me pasojat e veprimeve të tyre. Ndërkaq në paraburgimin e Vlorës nuk ka patur problematika sa i përket cënimit të sigurisë, ndërsa çdo procedurë deri më tani ka rezultuar korrekte. Kryesisht kjo edhe në drejtim të transportit të paraburgosurve drejt Spitalit Rajonal të Vlorës apo klinikave të ndryshme mjekësore. Ndërkaq një grupi të paraburgosurve, të cilët konsiderohen me rrezikshmëri të lartë, janë transferuar nga Durrësi drejt institucioneve të paraburgimit në Fier dhe Peqin, si pjesë e masave të shtimit të sigurisë në institucionet e vuajtjes së dënimit. Institucionet e Fierit dhe Peqinit janë institucionet të kategorisë së sigurisë së lartë, ku personat me rrezikshmëri të lartë mund të mbahen në kontroll më të shtuar. Drejtoria e burgjeve ka theksuar se këto masa janë të përkohshme, por të domosdoshme për parandalimin e arratisjeve dhe incidenteve të mundshme. Operacioni i fundit tregon rëndësinë që ka siguria dhe menaxhimi të paraburgosurve me profil të rrezikshëm në sistemin penitenciar të Shqipërisë.